Po e kam gjetur një unaz në të arit në çantën time. I kam pyetur gjithë të afërmit, por nuk po e gjej dot punarin. Çfarë më shkruani të bëj? Ai më siguri dika ka ardhur në çantë, do të më shikoj nëse jo të afërmit, ndoshta ke shku diku me nejt dhe ka radhë qysh aty ose për shkakun dikush ta kap, ta ka huazu, ke haru kush ta kap. Mirë më menu mirë, domthon, ka kamujt ajo unaz marrë drejt çantë. Është normal, me gjet unazën në rrugë, shumë normale mos me di kush punarin. Kush e di ku ti ka ra? Mirë, po më përfundu unazën çantën tonë. Nëse dhe këtë me që unë bëtja për unaz të arit, a është e vlefshme, dhe më thonë duhet me e kërku përnarë një vjetë. A ne kërkan përnarën një vetë dhe i sot e gjonë. Nëse nuk gjindit përnari, atërë dhe më thonë i ki dy opcione. Mund është me e përdor dhe momentin kur e gjenë përnarën me e këthy, ose me e shit dhe parat e fituar angaja me dhonë sadaka në emër të përnari që ti nuk pëtin kush ashtë.